Unë besoj tek demokracia direkte. Dhe edhe kam qenë i hapur prekohësh që presidenti të zgjidhet nga populli dhe të pranoj çdo lloj verdikti që populli i Shqipërisë. Së dyti, duhet të siguroj që populli shqiptar ka një mjë arsye për të shkuar për të votuar këtë herë, si asnjëherë tjetër. Dhe për të treguar që është i popull shqiponjës, siç është vërtet dhe siç ka për të treguar. Po kështu, më falë, po kështu, për të çështë, duhet të them që këto zgjedhje, kemi një risi dhe ediku, që qytetarët kanë mundësi të shprejnë preferencën edhe për kandidatin, përvese për partin. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për çdo qytetar të Shqipërisë, që përveç zgjedhjes se bën për partin apo për koalicionin, që mendon që përfaqëson më mirë, brenda listës, pavarësisht nga renditja që kanë bërë kryetarët apo kryetaret, të votoj apo të mbështes kandidatin apo kandidatën më me vlera, më me integritet që beson se do të mbroj të drejtat e tij, të drejtat e komunitetit, të interesin publik, interesin kombëtar në kuvendin e arshëm, në mënyrë që të jepet një mesazh i qartë kryetarëve dhe kryetareve të gjithë forcave politike se në përcaktimin e renditjes duhet të kenë parasysh edhe autoritetin apo reputacionin që gëzojnë kandidatët e ndryshme. Tani nuk mund të hyj për çështjet e caktuara në forcat të caktuara se kjo nuk është zgjedhje ime, por në 25 prill keni shumë zgjedhje. Keni shumë zgjedhje tradicionale, keni zgjedhje të reja dhe keni kandidatët e çdo zgjedhje që ju gjykoni që është më e mira për të ardhmen tuaj. Shikojeni me vëmendje, keni një arsye më shumë tani, jo vetëm për të shkuar dhe për të zgjedhur, dhe njëkohësisht edhe për të ndëshkuar, por njëkohësisht keni një arsye edhe për të zgjedhur më të mirin apo më të mirën në listën e kandidatëve të forcave të koalicionit që ju preferoni. Mos u humbisni këtë mundësi.